nëse nuk rëzojmë qeverin sot, Shqipëria mori fut duke atë ardhme, zonjë. Pra ndaj ne duhet të organizojmë të majtë të tjatë të loj qeverisje ta shdukim në faqe leut, edhe ta shpërtoni këta. E diramën të heqim sa më shpeta në skema politike, e i bajthirje poplit gjithë, që të përna përkra në këtë mesë, sepse Shqipëria do shkojnë ka asë. Po kush duhet të vijet të pra? Do të amajmë ne demokratët, të udhëheqim Shqipërinë, të qojmë në Europë, se ne jam